Në plazhin e Velipojës nuk mungon ujë i pijshëm e megjithatë ai ofrohet pushuesve me orar të kufizuar. Konfirmimi vjen nga vetë kryetarja e bashkisë Voltana Ademi. Ka ujë të pijshëm në Velipoj në orare të caktuara, sikurse ka qenë vjet, në orare të caktuara ka ujë dhe është bërë edhe një përmirësim tjetër. Fundit është bërë një kolorinim në standard, pra janë pastruar të gjitha depot që kanë qenë në një gjendje skandaloze dhe uji ofrohet në standard shumë më të mirë se sa ishte më përpara. Ademi tha se vijon puna intensive në zonën e Rriollit ku sa i takon ujë të pijshëm. Janë konstatuar probleme të shumta veçanërisht sa i takon lidhjeve të parregullta. Fundit në zonën në Rriollit kemi pas shumë probleme. Kjo e adresuar nga banorët dhe kemi bërë, task force ka punuar, ka mbi 10 ditë që punon atje dhe bëjnë të mundur ndërhyrjen në lidhjet e paligjshme, në tuba që janë kryesor dhe kemi proceduar dhe kemi vazhduar punën. Vazhdojmë atje përsëri të punojmë sepse duhet të realizojmë presionin ashtu sikurse duhet në fakt sepse ne e sjellim ujin atje. Më herët u është bërë thirrje banorëve të bashkisë Shkodër të përdorin sa më mirë ujin e pijshëm. Grupet e task force-s, ashtu si në zonën e Rriollit, do të vazhdojnë aksionet e befasishme në të gjithë territorin e bashkisë, ndërsa të gjithë ata që thyen duke ndërhyrë në mënyrë të jashtëligjshme në rrjet do të kallëzohen në prokurori.